Rruga ajore e fuqishme e Bosforit që kalon në mes të Stambolit është në qendër të një betaje gjithnjë më të ashpër. Njerëzit në Stambol qëndruan për orë të tëra në radhë në shiun në e ngrirë për të nënshkruar kohët e fundit një peticion kundër planit presidentit Recep Tayyip Erdoğan për të ndërtuar një kanal të madh pranë Stambolit si një rrugë alternative për në det. Kanali Stambol, 8000 vjet. Kanali i Stambollit nënkupton në shkatrimin e historisë 8000 vjeçare të Stambollit. Ai do të eliminojë të gjitha burimet natyrore të qytetit dhe diga tashmë ekzistuese. Shuma e madhe e parave mund të shpenzohen më mirë në ekonomi, në arsim dhe tek papunë. Ekonomisin e ekonomisë, e ishtësisë, Por presidenti Erdogan thotë se projekti është shumë i nevojshëm. Bırakın ihtiyaca cevap vermeyi. Bosfori i Stambolit është në në kërcënim të vazhdueshëm nga aksidentet, është edhe kërcënim i veçan politik për traktatin e në Monros. Ajri birë siasi tehtidi. Konventa e Monros regulon kalimin e anijeve për mes Bosforit, si pas projektit 12 miljarë dolarësh për gjatë kanalit math në nivelin e detit, që do të siguroj një rrugë alternative për anijet, do të ndërtojnë edhe qytete dhe zonat reja. Bosfori është një nga rrugët ujore më të ngarkuara në botë, i përdorur nga anijet e mëdha cistern që mbartin ngarkesat e tyre të rrezikshme vetëm pak metra larg bregut. Aksidentet janë të pashmangshme dhe mbështetësit e kanalit argumentojnë se kërcënimi po rritet me kërkesat në rritje në ngushticë. 79-dhaki bir tanker kazasında onlarca insan hayatını kaybetti. Gjatë një aksidenti me qister në vitin 1979, pati humbje jete dhe në ngushtic u dertë një qindë mi ton naf duke ndotur detin. Një aksidenti tjil mund të ndoth në gjithë moment për shkakt të trafiku të dendur dhe për shkakt të këndit të ngusht të kthesave, gjë që vështirë edhe nga errat dhe rymat në të dy anët. E bugun që trafik këpin, kapasitë e Me gjitha ta, ambientalistët paralemrojnë se ndërtimi një kanali, mund të shkatroj furnizimin me ujë dhe sistemin ekologjik rajonal, kur kanali të lidhë dy dete me nivel të ndryshëm kripe. Moska gjithashtu është është qetsuar, si pas kushtëve të konventës 80 vjeqare të Monros, anijet luftarake hy në detin e zi për mes ngushticës së Bosforit, por këto kufizime mund të mos batohen për anijet luftarake. The Montreal Convention is of utmost importance for them. Uh, it is a... Konventa e Monros është e një rëndësie të madhe për usin. Amerikanët ndjen të shqetsuar për konventën sepse ata kanë qasje të kufizuar në detin e zi për shkak të tonajit të kufizuar që se cili vënd mund të ketë në detin e zi. 30.000 ton kapacitet vetëm për një periud njështë e një ditore. Këto armë të vjetra detare mbi Bosforë janë një kujtesë se shumë betejave ndër shekuj për ta kontrolluar atë. Një betejë mund të ndodhë përsëri.